Zonja dhe zotrin, përshëndetje, jemi takuar së bashku për edicionin e orës 15:30 minuta këtu në televizionin Klan Maqedoni. Siguria e Europës, situata në Ukrainë dhe lindjen e afërt janë temat e konferencës së sigurisë në Myhni, në të cilin nga sot deri të dielën do të marrë pjesë kryeministri Talat Xhaferi. Në konferencën për media Xhaferi tha se konferenca e këtij viti ka një rëndësi edhe më të madhe, për shkak të faktit se në mbi 65 vende të botës do të zhvillohen zgjedhje, të cilat janë para kusht për sigurimin e demokracisë. Kryeministri Talat Xhaferi nga sot qëndron në konferencën e sigurisë në Munich, ku këtë vit në fokus është aspekti geostrategjik dhe politik në botë. Për mediat, Xhaferi tha se në këtë konferencë vëmendje të veçantë pritet të zërë edhe lufta në Ukrainë e pasuar edhe nga situata në lindjen e afërt. Por si tem kryesore pritet që tjetë çështja e rolit dhe statusit Unionit Evropian në kontekst të mbrojtjes dhe sigurisë. Dhe duke pas parasysh faktin që në të shumëtën e vendeve në botë, në 65 vende të tjetë është vit zgjedhor dhe rreth 2 miliard popullat e botës dhe tjetë e përfshire me proceset zgjedhore, në fokus të trajtimi gjithsesi që dhe tjetë edhe aspekti i nevojës për sigurim të parakushteve demokratike për zgjedhje të lira demokratike, nga çka dhe do të bërejnë institucionet e reja të vendeve përkatëse. Xhaferi tha se në agendën e tij ka edhe një stër takimesh dypalëshe me homologët e tjerë të vendeve të ndryshme, të cilët marrin pjesë në konferencën e sigurisë në Munich. Gjatë qëndrimit në Munich, gjithsesi që janë të para edhe disa takime bilaterale me kolegët e mi kryeministra të vendeve të ndryshme, tem e cila kryesore do të jetë gjithsesi statusi i qytetarëve tan apropo dokumenteve për uthill dhe për qëndrim të tyre, kështu që ka tema të theksuara të cilat do të diskutohen në takimet bilaterale. Konferenca e sigurisë së Munichut, fokusin e saj ka në tradicionale kombëtare ose ushtarake, si dhe në dimensionet ekonomike, mjedisore, transatlantike dhe njerëzore të sigurisë, si vitet e tjera, edhe këtë vit, përmes debateve, pritet të gjendet zgjidhjet e mundshme për sfidat më urgjente të sigurisë në botë. Lideri VMR DPMNE-s Ristian Mickoski, duke komentuar informacionet për kandidimin e mundshëm të Ali Ahmetit në zgjedhjet presidenciale, deklaroi se inkurajon liderin e BDI-s që ta bëjë publike garën presidenciale. Ali Ahmeti dje nuk e mohoi se mund të jetë kandidati i BDI-s në zgjedhjet e ardhshme presidenciale që duhet të mbahen më 24 prill. Lideri VMR DPMNE-s Ristian Mickoski, duke inkurajuar liderin e BDI-s Ali Ahmetin që të hyjë garës presidenciale, deklaroi që këtë mos e bëj përmes teksteve të porositura, por nëse ka ambicie të del dhe publikisht i bëjnë të ditur. Se nam deka treba da izleze da su hrabri sami da najavi. Vlerësoj se duhet të del, të inkurajohet edhe vetë ta paralajmëroj kandidaturën. Nuk ka nevojë të fshehet pas spineve. Nëse vlerëson se do të arrijë rezultat të rëndësishëm, nuk duhet të fshehet pas teksteve të porositura që vijnë nga kabineti bashkëpunëtorit të tij. Beteja me kongreset nuk është gjëja vetme që po shfaqet në bllokun shqiptar. Në lojë janë edhe licitimet me emra për kandidatët presidencial nga BDI-a, si kundër përgjigje për opozitën shqiptare. Deri tani në sipërfaqe dolën dy kandidatët, Bojar Osmani dhe Ali Ahmeti. Lideri integristëve nuk e mohoi se mund të jetë kandidat i BDI-s në zgjedhjet e ardhshme presidenciale, që duhet të mbahen më 24 prill. Gjatë qëndrimit të tij në Prishtinë për Index Online, Ahmeti ka thënë se mundësia mbetet e hapur, ndërsa për kandidimin e tij do të vendosin organet e partisë. Pas spekulimeve se nuk përjashtohet mundësia që Ali Ahmeti të kyçet në garën presidenciale, në opinion qarkulloi edhe një status Facebook i Artan Grupit me fotografinë e Ali Ahmeti dhe me mesazhin e shkurt: "Vetëm Ali Ahmeti". Krahët e AŠ-s kanë thirrur dy kongrese paralele. Për sot është thirrur kongresi i krahut të Tavaravarit, kurse për të dielën Aizi Adinselës. Të dy krahët thonë se kongresi i kundërshtarve është i jashtëligjshëm. Dy kongrese do të mbajnë dy krahët e Aleancës për Shqiptarët. Lideri aktual Arben Tarabari pasi dje zyrtarizoi se do të jetë kandidat për president të vendit i mbështetur nga opozita shqiptare e bashkuar në Lidhjen Evropiane për Ndryshim, për sonte në ora 19 ka thirrur kongresin e jashtëzakonshëm të partisë.
në bastë të neni 31.1 të statut italiancës për shqiptarët, tras kongres të jashtëzakonshëm e premte të 16 shkurt 2024, ora 19 në Alexander Palace në Shkup. Ndryshimi ka nisë, shkruan Tarabari në Facebook. Ndërkohë, Azir Aliu në konferencën e sotme për shtyp tha se kongresi i jashtëzakonshëm që do të mbahet të dielën nga krahu i selës në AŠ është i jashtëligjshëm. Konstatoj një sër shkelje statutare edhe atë si në vijim. Pra në njit, shkelja e parë e statutit është bërë me vetë thirja e kuvendit të partisë ku është shkelur neni 71.cë që përcakton përgjithsinë e kryetarit të kuvendit në lidhje me thirjen e mbledhur e mbledhjeve të kuvendit ku në statut thotë si vijon. Kryetari i kuvendit në koordinim me kryetarin e partisë vendosin për pikat e rendit të ditës të mbledhjeve të kuvendit të partisë. Janë kundërpërgjigjur edhe nga krahu i Ziadin Selës. Të dielën mbahet Kongresi i Aleancës për Shqiptarët, nuk ka ndryshim date dhe lokacioni. Miru takofshim në shtëpin tonë. Çdo informat tjetër që qarkullon ndryshe nga kjo informat zyrtare është ereme dhe tentim për mashtrim dhe defokusim të antarësisë. Më 18 shkurt 2024 ora 13, Opera dhe Baleti Shkup. Ka shkruar Ziadin Sela në Facebook, njoftim që është përndar në profilin e partisë dhe nga mbështetësit e tij. Do të vazhdojmë edhe më tej të mbajmë fokusin në zhvillimet politike të brendshme. Mbrëm në Klan Debat, kreu i PDSH-s Mendu Thaçi përballë analistëve është pronosur rreth zhvillimeve të fundit politike në vend. Sipas tij, partitë shqiptare gabojnë që dalin me kandidat për president. Kandidaturat për president të Republikës së Maqedonisë së Veriut, sidomos ata shqiptare, për kreun e PDSH-s Mendu Thaçi që janë të përshpejtuara. Mbrëm në Klan Debat, Thaçi tha se pozita e presidentit të shtetit është të paarritshme për shqiptarët, derisa zgjidhet përmes votës popullore në zgjedhje. Sipas tij, opozita shqiptare është mashtruar nga VMRO-DPMNE-ja për të nxjerrë kandidat për president, me qëllim që ta zënë ngushtë BDI-n. Mendoj se Arbeni edhe grupi i tij dhe do të flasë edhe më të tjerë sigurisht, ma po juve ju intereson hyrja në te, e ngutën pak, janë ngutë që të japin edhe një pas opozitës Maqedonasë, një kurajo, një inkurajim, dhe të mundohen që koalicionin qeveritar, qeverin tani që forcat politike që e mbajmë ne, ta dëshprojnë në skajshmëri partnerin kryesor të koalicionit LSDM dhe kandidati i BDI-s do ta mundë Arben Taravarin minimum 2-1. Thaçi thotë se ai nuk i frigohet një fitorje eventuale të madhe të VMRO-DPMNE-s. Ai shtoi se nëse ndodh që VMRO të fitojë 65 deputet, ai do të jetë politikani që do t'i tregojë njerëzve që e kanë mbështetur se ajo fitore të çon drejt konfliktit. Gjasat e LSDM-s dhe të presidentit aktual për të mbijetuar mirë raundin e dytë janë vetëm nëse forcat politike shqiptare i përkrahin. Po, nëse, jo, i përkrahin hapur, si që i përkrahin herën e kaluar. Nëse nuk i përkrahin, duhet ta dim se ata janë pranë humbjes. Duhet ta dim se me këtë humbje i qelin të lashe të reja vetës. Sa i përket lajmëve që qarkulluan në opinion se kreu i BDI-s Ali Ahmeti do të garoj për president të shtetit, por edhe të ndonjë kandidati tjetër nga BDI, kreu i PDSH-s Mendu Thaçi këshillon Ali Ahmetin që të mos nxjerr kandidat për president. Sipas tij, Ahmeti duhet ta përkrah fuqishëm nga fillimi partnerin qeveritar dhe kandidatin e tyre për president të LSDM-s, Kovacevskit. Qytetarët përmes SVS-ve do të njoftohen kur dokumentet e tyre do të jenë gati, të paktën kështu thonë nga Ministria e Punëve të Brendshme. Sipas tyre, mbi 170.000 qytetarë janë fotografuar për pasaporta, kurse janë dorëzuar 4355 letër njoftime me emrin e ri kushtetues të vendit. Ministria e Punëve të Brendshme njoftoi se nga 19 shkurti e hënë do të lehtësojnë procedurat për marrjen e pasaportave të gatshme, që janë fotografuar në objektin RTMV-s ose në stacionin policor në lagjen Prolet në Shkup. Qytetarët përmes SMS-it do të njoftohen se mund të vinë të marrin pasaportat. Gjithashtu në dispozicion do të jetë edhe web faqja mvr.gov.mk nëse pasaporta e tyre është gati.
Lusim qytetare që nëse nuk kanë marë SMS ose nëse në faqin e internetit të MPB-s nuk ka konfirmim se pasaporta e tyre është gati, të mos vinë në objektin e RTMV-s, për shkak se kjo do të thotë se dokumenti i tyre nuk është gati. Ministria Punëve të Brendshme njofton se ata që janë fotografuar në përpunkte e tjera në Shkup ose qytete e tjera, dokumentet udhëtimi do t'i marrin në mënyrë të njëjtë sikur se tani. Ndërkaq, gjatë ditës, zëvendës ministri plotësues i Brendshëm Mitko Bojmacaliev bashkë me sekretarin shtetëror Magdalena Nesterovska kanë vizituar shërbimet administrative të Ministrisë së Punëve të Brendshme që gjenden në ndërtesën e RTMV-s për të parë nga afër siç thuhet rikonstruimin e hapësirave, si dhe procesin e ndërimit të dokumenteve personale. Po, përpiqemi që mërgjimtarët të paisen me kohë me dokumentet të udhëtimit me emrin e ri të vendit, në mënyrë që të mos kenë probleme me udhëtimet. Kështu ka deklaruar ministri i jashtëm Bujar Osmani gjatë vizitës së tij në Munich, ku është stacioni bazë për nxjerrjen e dokumenteve të mërgjimtarëve në Gjermani. Ai tha se do të ketë edhe pika shtesë për fotografim dhe do të punohet në dy ndrime, përfshirë edhe fundjavat. Ministri i Punëve të Jashtme Bujar Osmani ka vizituar sot konsulatën e përgjithshme të Maqedonisë së Veriut në Munich të Gjermanisë, ku bëhet fotografimi dhe marrja e dhënave biometrike për lëshimin e dokumenteve të udhëtimit për shtetasit e Maqedonisë së Veriut. Osmani pretendon se kjo konsulat po punon me përkushtim për të tejkaluar në mënyrë më të shpejtë dhe më efikase sfidën e shkaktuar nga numri i madh i kërkesave për shërbime konsulore, veçanërisht në pjesën e dokumenteve të udhëtimit. Jashtme është organizuar tërsisht për të bërë shërbime njerëzve që të marrin pasaportat e reja, të marrin flet udhëtimet ose çfarë dokumenti tjetër që u nevojitet për të arritur në shtëpi, por më rëndësishmi është që të marrin dokumentet e udhëtimit të reja që të mund të lëvizin lirshëm nëpër botë. Ai më tejshtoi se po bëhen përpjekje maksimale që qytetarët e vendit të mos ballafaqohen me probleme në shtetin ku jetojnë dhe punojnë për shkak të obligimeve për nxjerrjen e dokumenteve personale. Ashtu që po bëjmë përpjekje që veçanërisht në këto pika kritike, siç është Boni, Munihu, Berlini, Berni, Roma, Venediku dhe Ljubljana dhe Vjena, që qytetarë të riorganizohemi me stacione shtesë bazë për fotografim, me diplomat që i kemi dërguar, me duke punuar në dy ndrime, duke punuar të shtunën dhe djelën. Kujtojmë se më 12 shkurt ka doi afati i vlefshmërisë së dokumenteve të udhëtimit me emrin e vjetër të shtetit, edhe tani më qytetarët e vendit mund të udhëtojnë vetëm me dokumente me emrin e ri kushtetues. Ndërimi i dokumenteve personale u shndërrua në një makth të qytetarëve për shkak të rëmujës edhe pritjeve të gjata, jo vetëm për të aplikuar për dokumente të reja, por edhe pritjeve për të marrë ato. Sipas Ministrisë së Brendshme, vetëm gjatë dhjetorit të vitit të kaluar dhe janarit të këtij viti janë fotografuar 176.159 qytetarë për dokumente udhëtimi. Ministrja e Mbrojtjes Slavjanka Petrovska ka bërë të ditur se nuk është i nevojshëm kthimi i shërbimit të detyrueshëm ushtarak në vend. Sipas saj, vendi nuk përballet me kërcënime, ndërsa shërbimi ushtarak do të kishte kosto të madhe për ekonominë e vendit. Nuk kemi kërcënime në rritje për sigurinë e vendit që ta kthejmë obligimin e detyrueshëm të shërbimit ushtarak, ka deklaruar përmijan ministra e mbrojtjes Slavjanka Petrovska pas takimit të Këshillit Veri Atlantik në Bruksel. Sipas saj, nëse ndodh kjo, duhet të investojnë shumë jetë plotësuese financiare. Kur flasim për mundësinë e kthimit të shërbimit ushtarak, duhet t'i dim pasojat dhe sfidat me të cilat do të përballemi si shtet. Fillimisht nuk kemi kërcënime në rrjetet të sigurisë për kthimin e shërbimit ushtarak, por jo vetëm kërcënimet. Kjo do të thotë më shumë investime dhe më shumë jetë financiare dhe më e rëndësishme, të gjithë ata që do të mbushin 18 vjet. Nëse shërbimi bëhet i detyrueshëm, nuk do të jenë aktiv në tregun e punës dhe asgjë në kohë ta vazhdojmë procesin arsimor. Sipas ministres, koncepti i shërbimit ushtarak është braktisur në periudhën 2005-2006 dhe sipas saj është një nga vendimet më të mira që janë marrë për zhvillimin e armatës së vendit. Ndryshe, edhe në vendet e rajonit, sikurse në Serbi dhe Kroaci, është hapur debati publik për kthimin e shërbimit të detyrueshëm ushtarak. Gjykata liron ish deputeten e VMRO DPMNE Silvana Boneva nga akuzat për mashtrim gjatë shërbimit. Ajo ndiqej për shkak të dyshimeve për keqpërdorimin e harxhimeve të rrugës.
është liruar nga akuzat ish deputetja VMRO dëpëmne Silvana Boneva për rastin pagesat rrugore, që lidhet me shfrytëzimin e harxhimeve rrugore. Ajo ishte akuzuar për veprën penale mashtrim gjatë shërbimit. Boneva ndiqej për shkak se gjatë periudhës 2011-2015 shërbimeve të kuvendit u ka dorëzuar llogari të re me fiskale të pagesave rrugore, pas shka janë paguar mbi 10.000 euro, edhe pse ka patur banesë në Shkup dhe nuk ka udhëtuar për të marrë pjesë në seancat e kuvendit. Si pas akt vendimit të shkallës së parë, gjykata ka konstatuar se prokurori publik, jashtë dyshimeve të arsyeshme, nuk ka dëshmuar veprën për të cilën ngarkohet e akuzuar, kurse lidhur me pretendimin për dëmin e RMV-s, përfaqësuesi e referoi në kontest. Gjykata ka shfrytzuar ndalesën për vënje në hipotekë të pronës së patundshme të akuzuarës dhe familjes së saj. Rasti u dhëhiqe nga ish prokuroria speciale publike, kurse më pas ra në duart e prokurorisë themelore publike. Presidenti amerikan Joe Biden në urimin e tij për 16 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës inkurajoi udhëheqjen në Kosovë që të përmbush të gjitha obligimet nga dialogu për normalizim të raporteve me Serbinë. Presidenti Shqipas Joe Biden i ka dërguar mesazh leadershipit të Kosovës që t'i zbatoj marveshjet me Serbin të arritura në kuadër të dialogut. Në përmjet telegramit të urimit që Biden i ka dërguar presidentes Vjosa Osmani për 16 vjetorin e pavarësis, Shqipaja pret që të vazhdojnë të punojnë bashkë me Kosovën për fuqizimin e institucioneve demokratike dhe për parimin e sundimit të ligjit. Kosova dhe Shqipëria ndajnë një miqësi të qëndrueshme dhe partneritet të përforcuar nga vizioni i përbashkët për një rajon më paqësor, të sigurt dhe të suksesshëm. Shqipëria fuqishme mbështet një Kosovë multietnike dhe integrimin e saj në institucionet evropiane dhe euroatlantike. Ne po ashtu vazhdojmë të mbështesim përpjekjet e dialogut të lehtësuara nga Bashkimi Evropian për të arritur një marrëveshje normalizimi gjithëpërfshirëse me Serbinë, një hap i rëndësishëm përpara njohjes reciproke në fund të procesit. Bashkë me vendet e rajonit dhe botës, Shqipëria e inkurajon leadershipin e Kosovës që t'i përmbush obligimet e tij, përfshirë të gjitha marrëveshjet e kaluara të arritura përmes këtij procesi. Një ditë pasi ka reaguar ashpër kryeministrit Albin Kurti duke thënë se ka dëmtuar partneritetin Kosovë-Shqipëria për çështjen e dinarit, ambasadori amerikan ka atakuar kryetarin e PDK-s Memli Krasniqi. Ky fundit e konsideron thelpsore ruajtjen dhe thellimin e partneritetit me Shqipërinë. Derisa kreu i LDK-s Lumir Abdigjiku konsideron se Kosova është bërë peng i çmendurisë populiste. Për deklaratën e Hovenierit, kryeministrit i ka reaguar edhe kreu i AAK. Kësha po thire e kryeministit, prezidentes, të mos e marrin qafë Kosovën. Pra, t'i kthehen një marrëdhënie të besueshme me Amerikën, edhe t'a shënojmë fitoren e krejt fitoreve, që është antarësimi NATO. E jo fitore ditore, sa me rritë votën. Kosova ka rënduar raportet me Shqipërinë pasi nuk ka marrë parasysh kërkesat e saj për shtyrjen e zbatimit të vendimit të Bankës Qendrore për dinarin serb. Lajmi mirë për të apasionuarit pas sportit, pas plot të 2 muaj pushim të shtunën fillon sezoni pranverori kampionatit në ligën e parë të futbollit. Java e 19 hapet të shtunën me ndeshjen midis Gostivarit dhe Vardarit. Takimi në Gostivar nis në orën 14. Stinori pranveror në elitën e futbollit vendor starton të shtunën me ndeshjen midis Gostivarit dhe Vardarit. Gostivarasit synojnë kreun e tabelës, kurse Vardarit të mbjetojnë në elitën e futbollit. Dy ekipet në merkaton dimrore ishin ndër skuadrat më aktive sa i përket përforcimeve. Trajneri i Gostivarit Ismail Atalan pohon se ndeshja me Vardarin do të jetë e vështirë. Yeah, you will see after the game we know how. Do të jetë ndeshje e vështirë për ne sepse kemi nevojë për pikë. Do të luftojmë për çdo centimetër, edhe ata kanë nevojë për pikë. Për këtë arsye mendoj se do të jetë ndeshje e vështirë. Duhet të japim më të mirën që të marrim 3 pikët. Kapiteni Xhelil Abdullahi është i bindur se pas përgatitjeve në Antalya, sukseset nuk do të mungojnë. Jemi përgatitur tan gjithë ndeshjet miqësore në Antali, mirë, kemi kaluar shumë mirë dhe besoj se jemi përgatitur për këtë ndeshje dhe këta si jemi kthy edhe në Maqedoni, kemi punuar edhe se si do të luajmë kundër Vardarit.
Normal luajmë në shtëpi, presim që tifosët të vinë dhe shpresojmë se do të dalim me rezultat pozitive me 3 pikë. Ndeshja Gostivari Vardari zhvillohet të shtunën me fillim në ora 14, ndërsa 5 takime tjera luajn të dielën, ku takohen Rabotnički Struga Trimlum, Makedonia Gjorqe Petrov Shkëndija, Shkupi Voska Sport, Bregallnica Tikfeshi dhe Sileksi Akademia Pandef Brera. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, ju lë takimin e radhës në edicionin orës 18:30 minuta. Deri atëherë, mirëmbrëmje.